sot do të zbërthem një ide vërtet të fuqishme nga psikologjia Carol Dweck. Ideja është kjo, besimi që kemi për aftësitë tona nuk është thjesht një mendim kalimtar, jo, është një zgjedhje themelore, një udhkryq që përcakton nëse do të arrijmë sukses apo do të ngecim në vend. Le të shohim pak se si funksionon e gjithë kjo. E gjitha fillon me këtë pyetje kaq themelore, dhe përgjigje që japim vetes na vendos në njërin prej dy rrugëve që janë krejtësisht të ndryshme dhe natyrisht me destinacione po aq të ndryshme. Këtu ndahen dy botkuptime. Rruga e parë është ajo e mendësisë fikse. Tani, njerëzit në këtë shteg besojnë se letrat u janë ndarë që në lindje. Ose je i zgjuar, ose nuk je. Ose e ke talentin, ose jo. Dhe pjesa më e rëndësishme, nëse të duhet përpiqesh shumë për diçka, kjo për ta është prova se thjesht nuk e ke talentin. Përpjekja shihet si dobësi. E po, rruga tjetër është krejt e kundërta, mendësia e rritjes. Këtu, besimi është se aftësitë nuk janë diçka fikse, por thjesht një pikë nisje. Ato mund të rriten, mund të kultivohen përmes përkushtimit, strategjive të duhura dhe sigurisht mësimit të vazhdueshëm. Këtu dështimi nuk është një etiketë që të ngulet, por një informacion i çmuar. Okej, por që ndodh në praktik kur zgjedhim njërin nga këto rrugë? Le të shohim se si duket kurthi i mendësisë fikse, por përmes një historie konkrete, që ta kuptojmë më mirë. Pra, njihuni Melonin, që kur ishte i vogël, të gjithë i thoshin se kishte një dorë të lindur, dhe këto lëvdata, pak nga pak, janë ndërtuan identitetin rreth idesë se ai ishte thjesht i talentuar, pa pasur nevojë të sforcohej. Por, ja ku vjen sfida. Një ditë, në punë, i kërkohet të mësojë diçka krejt të re, diçka që nuk e zotronte, modelimin 3D. Kjo ishte një sfidë që e nxori totalisht jashtë zonës së tij të ratis, lart talentit të tij të njohur. Dhe ja ku shfaqet ai zëri i brendshëm i mendësisë fikse. Frika e Lonit nuk ishte thjesht se nuk do t'ja dilte. Jo, frika e tij më e madhe ishte se po të provonte dhe të dështonte, do ta shkatëronte imazhin e tij si talent i lindur. Pra ishte më mirë të mos provonte fare, se sa të rrezikonte të dukej si dikush që nuk është perfekt. Si përfundim, duke i shmangur sfidat dhe duke marrë çdo kritik si një sulm personal ndaj talentit, Loni thjesht mbeti në vend. Bota e dizajnit eci përpara, por aftësitë e tij jo. Potenciali i tij mbeti i bllokuar, i burgosur nga frika për të mbrojtur një imazh. Tani, le të kalojmë në anën tjetër të medaljes. Çfarë ndodh kur një sfidë ngjashme përballohet me një mendësi krejtësisht tjetër? Kjo është rruga e potencialit, rruga pa kufi. Kjo është Erisa. Ajo sapo ka filluar studimet për inxhinieri, një fushë që njihet për vështirësitë e saj, apo jo? Dhe shumë shpejt, Erisa përballet me një dështim. Bam! Në provimin e parë të rëndësishëm, ajo merr një notë shumë më të ulët nga sa priste. Për dikë me mendësi fikse, kjo do të ishte prova. Nuk jam bërë për inxhinieri, por për Erisën, ajo e interpretoi krejt ndryshe. Nota e ulët nuk ishte një gjykim për inteligjencën e saj. Ishte thjesht informacion, një sinjal i qartë që i tregonte se metoda që po përdorte për të mësuar nuk po funksiononte dhe se duhet që gjente një strategji të re. Kaq. Ja këtu qëndron ndryshimi kryesor. Mendësia e saj u përkthye në veprime konkrete. Ajo nuk u mjeftua me idenë do përpiqem më shumë. Jo. Ajo analizoi me kujdes çdo gabim, kërkoi ndihmë pa pikë turpi dhe u përqendrua saktësisht aty ku ishte më e dobët. Kjo quhet praktikë e qëllimshme. E pra, rezultati ishte i pashmangshëm. Duke parë dështimin si një mundësi për të mësuar dhe duke vepruar në mënyrë strategjike, Erisa jo vetëm që përmirësoi notat, por forcoi themelet e aftësive të saj. Ajo u bë një inxhiniere më e mirë. Kjo tabel i përmbledh në mënyrë fantastike të dyja rrugët. Shikojeni pa kontrastin. Aty ku Erisa e pa dështimin si një mësues, Loni e pa si një gjykatës. Aty ku Erisa i përqasoi sfidat për të rritur, Loni i shmang për të mos u dukur i dobët. Në fund të ditës, njëra rrugë çon në përmirësim të vazhdueshëm, tjetra në stagnim total. Por, ky koncept nuk është i vlefshëm vetëm për shkollën apo punën, as pak. Ai ndikon në çdo fushë të jetës sonë. Për shembull, në një kompani, një lider me mendësi rritjeje ndërton një ekip që nuk ka frikë të eksperimentojë, nuk ka frikë të gabojë, dhe kjo i hap rrugë inovacionit. Kurse një lider me mendësi fikse i fiksuar pas idesë së gjenisë, krijon një mjedis ku njerëzit i fshehin gabimet dhe kanë frikë të marrin rreziqe. Edhe në marrëdhëniet personale, ndryshimi është i thellë.
Mendësia e rritjes i sheh vështirësitë si diçka që partnerët mund ta kalojnë dhe të rriten bashkë, kurse mendësia fikse i sheh konfliktet si provë se nuk jemi bërë për njëri tjetrin, dhe kjo shpesh çon në dorëzim para kohe. Dhe këtu vim te pyetja më e rëndësishme, a mund ta ndryshojmë rrugën tonë? Lajmi i mirë, sipas Dweku, është një po e madhe. Mendësia nuk është e gëdhendur në gur, ajo mund të kultivohet. Dhe ja ku janë 4 hapa praktik. Hapi i parë, bëu i ndërgjegjshëm. Dëgjoja atë zërin e brendshëm që thotë nuk ja del dot. Hapi i dytë, sfidoja atë zër. A është vërtet kështu apo ka një mënyrë tjetër për ta parë situatën? Hapi i tretë, ndryshoj gjuhën që përdor. Dhe së fundi, vepro. Merr përsipër sfidat vogla dhe përqendrohu te procesi, te përmirësimi, jo vetëm te rezultati final. Kjo është një këshill thelbësore, jo vetëm për mënyrën si u flasim të tjerëve, por edhe vetes. Kur i themi dikujt je kaq i zgjuar, ne pa dashje po ushqejmë mendsinë fikse. Por kur themi më pëlqeu shumë mënyra se si ju qase këtij problemi, atëherë po vlerësojmë procesin dhe po ushqejmë mendsinë e rritjes. Për ta mbyllur, Dweck na ofron një mjet jashtëzakonisht të thjeshtë, por që ka fuqi transformuese. Një fjalë vetme që mund të riprogramojë qasjen tonë ndaj çdo lloji vështirësie. Fjala është akoma. Kaq e thjesht. Sa herë që mendja thot, nuk jam i mirë në këtë, thjesht shtohet në fund fjala akoma. Nuk e kuptoj këtë, akoma. Nuk e kam dal, akoma. Kjo fjalë e vogël e transformon një deklaratë fikse në një premtim për të ardhmen. Ajo pranon se dikush është në një rrugtim dhe se potenciali është ende aty për të zbuluar. Dhe kjo na lë me një pyetje. Në cilën fushë të jetës mund të fillojmë ta përdorim fjalën akoma, duke nisur që sot?